Për rreth 2 orë, opozita protestoi në bulevardin kryesor ndaj keqëqëndrisjes duke kërkuar largimin e kryeministrit Edi Rama. Qindra simpatizant nga Partia Demokratike dhe Partia Liris ju bashkuan thirrjes së opozitës, e cila paralajmëroi një tjetër protest ditën e hënë. Ndryshe nga herët e tjera, Sali Berisha u shoqërua drejt protestuesve në masa të forta sigurie për të shmangur përsëritjen e dhunës në tubimin e fundit, ku u godit me grusht. Ilir Meta dhe Sali Berisha në fjalë të tyre u ndalën te korrupsioni i qeverisë që sipas tyre ka përfshirë vendin. Afera korruptive që ka tronditur mbar botën në të dy anët e Atlantikut, Rama me Konigal, është edhe afera që ka derdhur kupën e zemërimit mbar popullor. Edi Rama e ka shumë të qartë se llogaridhënies nuk i shpëton dot, edhe pse ka braktisur kuvendin prej 3 javësh. Kjo protest pati si piknisje zhvillimet e ditëve të fundit, siç ishte çështja e agjentit të FBI-s me Konigal. Kreu i PD-s tha se Rama ka korruptuar një sër ambasadorësh dhe zyrtarësh të huaj për të eliminuar opozitën. Edi Rama nuk korruptoi, nuk bleu vetëm me Konigal. Jo. Duhet jemi të sinqer, duhet i themi gjëra, jemi këtu në sheshtje të vërtetave. Ai korruptoi, bleu ambasador, bleu deputet, bleu zyrtar, të cilët u angazhuan në një betejë morale, në mbështetje totale të Edi Ramës, mandat pas mandati, skandal pas skandali. U angazhuan në një betejë të pashembull kundër opozitës proprendimore të vendit. Kjo aleancë, sa do që i shkaktoi opozitës shqiptare tronditjet më të thella që mund ketë njohur një opozitë, e cila jashtë një kërshësot me fuqishme se kur. Berisha u bëri thirrje Shteteve të Bashkuara dhe Parlamentit Evropian që të hetojnë çështjen me Konigal, pasi sipas tij skandalet do të dalin zinxhir. U bëri thirrje qeverisë Shteteve të Bashkuara, Kongresit, i zgjodhët vendit të madh, le të hetojnë, të hetojnë të gjithë. Çfarë ndodhi këto vite me opozitën shqiptare? Le të hetojnë vëmëtarinë e George Sorosit në Shqipëri, se si ky multimiliardier bërë gjithçka për të gritur në pjedestal një krye korruptor. Bëj thirrje Parlamentit Europian, qeverive të vendeve mike, të hetojnë, të shqyrtojnë skandalet e duçkës Edi Ramës, janë zinxhir. Hetimi këtyre skandaleve është interesi më i mirë, jo vetëm për Shqipëri, por edhe për vendet e tyre. Në përfundim të këtij tubimi, lideri i Partisë Demokratike ftoi qytetarët që të vijojnë protestën përpara parlamentit ditën e hënë. Ditë e hënë është ditë parlamenti. Revolucioni na fton të gjithë para parlamentit. Revolucioni vazhdon. S'ka forcë në botë të ndalojë revolucionin tonë. Pasi u largua nga bulevardi, Berisha bashkë me protestuesit ndaluan për pak çaste para Ministrisë së Brendshme për të kërkuar dorëheqjen edhe të ministrit Bledi Çuçi. Nga ky dikaster, ai drejtoi qytetarët për tek Bashkia e Tiranës për të akuzuar kryebashkiakun Veliaj për inceneratorët. Vjedhin çdo qytetar shqiptar, çdo qytetar qarkut Tiranës, 18 euro për tonë. Ndalesën e fundit, lideri demokrate bëri tek selia e PS-s për t'u treguar qytetarëve se figurat kryesore socialiste janë të korruptuar dhe se janë të lidhur me krimin.